Mirë se vini në videon e radhës, ku sot do trajtojmë temën e kursimit të parave. Në këtë video do ndaj me ju këshilla ose çështje që mua më kanë bërë të reflektoj më shumë rreth kursimit të parave. Një temë shumë e rëndësishme, duhet ta konsiderojmë në fakt, sidomos edhe me gjendjen aktuale, po shikoni, është krizë pothuajse kudo dhe mendoj se duhet të edukohemi akoma më shumë rreth kësaj çështje. Sidomos nëse jeni në një fazë që po fitoni më shumë të ardhurat, atëherë duhet kurseni akoma më shumë, sepse nuk duam që të vim në atë situatën ku fitojmë më shumë para, po shpenzojmë më shumë para. Ndërgjyra që duhet konsideroni në radhë të parë, para se të kalojmë të këshillat e tjera, është se kuptoni që është shumë e rëndësishme që të kursejmë. Dhe së fundmi kam lexuar një libër nga Morgan Housel, Psikologjia e parasë, dhe në këtë libër ka një kapitull të tërë dedikuar pjesës së kursimit parave, dhe një paragraf që realisht më tërhoqi shumë vëmendjen, lidhur me kursimet, është se autori thotë se kursimet mund krijohen duke shpenzuar më pak. Dhe ne mund të shpenzojmë më pak nëse dëshirojmë më pak. Dhe ne do dëshirojmë më pak nëse e vrasim mendjen më pak rreth asaj se çfarë mendojnë të tjerët për ne. Dhe ajo çfarë përsëritet her pas here në këtë libër është se parat mbështeten më shumë në psikologji sesa në financa. Dhe është diçka që shpesh e kam vënë re, njerëzit mendojnë se ndihen më të pasur nëse blejnë gjëra të shtrenjta, nëse kanë brande, firma tek veshjet e tyre, çantat e tyre. Por në fund të ditës qëllimi nuk është që të ndihemi të pasur apo të dukemi të pasur, por të jemi të pasur. Dhe qëllimi për të qenë të pasur ose për të ngritur, të ardhur edhe pasuri është që të krijojmë atë sigurinë që paratë të japin, dhe jo se paratë lidhen me lumturinë, por thjesht janë një mjet për të arritur qëllimet dhe ëndrat tona. Jo vetëm kaq, por duhet ta mendoni edhe në këtë drejtim që një njeri që ka të ardhura është më i fuqishëm dhe mund të jetë akoma dhe më i dobishëm për shoqërinë, nëse këto të ardhura që ka përdoren në të mirë të saj. Por ajo çfarë dua t'i mësoj më shumë në këtë pikë, pra është që kuptojeni që duhet të kursejmë. Pjesa e investimit, diçka që ne e përmendim gjatë gjithë kohës, është diçka që vjen në momentin kur ne kemi kursime mjaftueshëm, sepse nuk është veprim i zgjuar që të bëjmë një investim dhe të mbetemi trok duke dhënë gjithë ato kursimet tona. Pra mendojeni gjërat pak më gjatë, sepse thjesht duke patur kursime do ndiheni më mirë nga ana psikologjike kur keni para anash. Në rast të një emergjence, në rast të një, nuk e di, gjithmonë ka gjëra të papritura, asnjëherë nuk mundi parashikojmë gjërat 100%, është thjesht e pamundur. Më pas, para se të filloni që të kurseni para, siguroni që e keni eliminuar të gjitha borxhet që mund të keni. Kjo është shumë e rëndësishme sepse prap lidhet edhe me të qenit të qetë psikologjikisht. Pra kur e dini që nuk i detyroheni para askujt. Në këtë mënyrë do ndiheni më mirë teksa ndani para për kursime. Çfarë do lloj të ardhurash që ju keni, siguroni që po kurseni, qoftë edhe 10.000 lekësh të vjetra në muaj. Qoftë pra dhe vetëm aq, është mundësia për ta bërë kaq gjë. Dhe këshilla që do ju them në vazhdim do ju ndihmojnë akoma më shumë, prandaj qëndroni me mua në këtë video dhe në minutat në vazhdim. Nëse vendosni që të kurseni para, atëherë përcaktoni edhe disa qëllime. Pse dëshironi që të kurseni? Një qëllim për shembull mund të jetë se doni të kurseni që të bleni një makinë, doni të kurseni që të bleni një shtëpi, doni të kurseni që të filloni një biznes, të bëni një investim caktuar, mund të jetë një trajnim që keni parë diku që është shumë i shtrenjtë dhe doni të kurseni që ta merrni. Këto mund të jenë disa qëllime. Nëse nuk keni asnjë, kurseni vetëm për hir të kursimeve, sepse ju thash, është ajo siguria mendore, është ajo siguria psikologjike dhe njëkohësisht të paturit një fondi anash në raste emergjence që janë të paparashikueshme. Diçka tjetër shumë e rëndësishme që mund të bëni që ta keni më të lehtë për të kursyer, siguroni që nuk po blini gjëra që nuk ju duhen. Diçka që kam kuptuar është se një zakon i keq që unë kisha ishte blerja e rrobave. Mund të blija për shembull një veshje vetëm sepse më pëlqente ngjyra, mund të blija një tjetër vetëm sepse më pëlqente dizenjoja, dhe kur mendon është gjëja më e pakuptim që po bëja, sepse në fund të ditës unë nuk është jam një fashion blogger dhe po i përdor këtë veshje për të krijuar content për fashion time. Madje ajo çfarë vura re është se po blija shumë dhe unë prapë po vishja po të njëjtat rroba që unë vesh në përgjithësi, po të njëjtat çamia, po të njëjtat këmisha, po të njëjtat xhaketa, sepse pak a shumë secili prej nesh e krijon një lloj stili të vetin ose një lloj uniforme në thonjca që
Në pëlqen të veshëm më shumë, ndihemi më mirë në përditshmërinë tonë ose të kur jemi në punë. Prandaj, identifikoni çfarë janë disa blerje të panevojshme ose disa shpenzime të tepërta që nuk është si ushtojnë kur farë lloj vlere në jetën tuaj. Këtu tani nuk e kam fjalën që të lëm palestrën, nuk e kam fjalën që të ndalojmë së bleri libra apo ndonjë kurs që ju duhet që të rriteni akoma më shumë nga ana profesionale për veten tuaj, por e kam fjalën shpenzimet e tilla siç janë rrobat. Edhe nëse ju blen, mund bleni rroba second hand, të cilat personalisht i kam frekuentuar dhe nëse do blija diçka më mirë, preferoj të shkoj tek rrobat second hand. Mund blej diçka shumë herë më të lirë dhe shumicën e rasteve akoma më cilësore. Mos hani jashtë, gatuani në shtëpi, sepse në këtë mënyrë siguroheni që edhe po ushqeheni më shëndetshëm. Dhe këto mund t'ju duken këshilla shumë të përgjithshme, por më besoni që kur ti praktikoni, do shikoni se si jeta juaj do ndryshojë për mirë. Siguroheni që nuk po paguani për aplikacione ose subscription që nuk ju hyn në punë, siç është Netflixi. Mos shikoni filma, mos humni kohën me filma, me televizor dhe me informacion të pavlerës. Sa më pak konsumoni content e jo më të paguani për të konsumuar content që nuk është i shton kurrë farë lloj vlere jetës tuaj. Pra, shikoni një herë cilat janë shpenzimet që ju po bëni dhe hiqni cilat të shpenzimet që janë të panevojshme për ju. Do shikoni, do habiteni se sa shumë para mund të kurseni. Një gjë tjetër që duhet të bëni patjetër është që të gjurmoni të ardhurat tuaja dhe shpenzimet tuaja. Ky është një ndër gabimet më të mëdha që un kam bërë dhe që kam reflektuar shumë për të. Është se as nuk e kisha idenë sa po fitoja, në sensin që nuk është si llogarisja me pike me prezje sa të ardhura kam, dhe njëkohësisht nuk po gjurmoja shpenzimet e mia. Ndërkohë tani mbaj një blog dhe gjithashtu tek agenda ime shkruaj çdo ditë sa para po shpenzoj, sa para kam fituar sot ose sa para mund të kem fituar në një javë ose në një muaj, pra varet dhe sa burime të ardhura shkeni dhe sa shpesh të ardhurat vinë në llogarinë tuaj. Në këtë mënyrë jam më e qetë kur e di sa para hyn, sa para dalin. Paraprakisht kam shënuar cilat janë shpenzimet e mia, për shembull sa para mund të harxoj për ushqimin, për pjesën e qeras, sa mund të jenë para që mund të harxoj për libra, për kurse, pjesa e palestrës, suplemente, skincare, shpenzimet që deri diku janë mujore, por që unë i llogaris që ti kemi parasysh deri në sapra duhet i lejoj vetes maksimumi muaj për muaj tek shpenzimet e mia. Dhe nga këto të ardhura që un kam vendosur për shembull që patjetër 10% e tyre do jenë savings, pra do jenë kursime. Nuk jeni të detyruar të ndiqni të njëjtin skem, por thjesht do ju sugjeroja me patjetër të mbani shënim edhe një 50 lekshe, sa harxhoni dhe sa të ardhura po hyn. Do ndiheni shumë herë më mirë dhe nga ana psikologjike kur të dini se çfarë po ndodh me paratë tuaja dhe jo të vi fundi muajit dhe të thoni ku shkuan gjithë ato para, sepse shpeshherë ndodh që bëjmë llogaritë, fitova kaq lek, ndërkohë themi ku janë këto para, sepse nuk e mbajmë mend dhe nuk e kemi idenë se çfarë kemi bërë me to deri tani. Sepse disa shpenzime shpeshherë na duken shumë të vogla, kosto shumë minimale të papërfillshme, por ato mblidhen gradualisht dhe bëhen shifra për të kapur kokën me dorë. Siguroni që kursimin po e bëni zakon. Në sensin që, okay, sidomos nëse jeni dikush që shpenzon shumë, mund ta keni të vështirë që direkt filloni dhe të bëni kursime, shuma, po themi 10%, 20% të ardhurave tuaja, filloni gradualisht, sepse zakonisht ndryshimet që bëhen drastike dhe janë shumë të mëdha, është e vështirë që të mbahen, por në mënyrë që të krijoni një zakon duhet vazhdimsi. Prandaj përpiquni që çdo muaj të kurseni dhe muaj për muaj të vini duke rritur sasinë e kursimeve që ju bëni. Më besoni që në fund të vitit, pas 2 vitesh, do keni kursime mjaftueshëm sa për të realizuar ato qëllimet ose ëndrat tuaja që i keni në sirtar dhe që kanë mbetur paralizuar vetëm për shkak të pamundësisë financiare në shumicën e rasteve. Dhe e fundit, po është një ndër mënyrat që mua më pëlqen më shumë ta implementoj, jo vetëm për kursimet, po për çfarëdo lloj gjëje të re që unë dua të bëj në jetën time. Më pëlqen shumë që të mendoj për pasojat që do më ndjekin nëse unë nuk bëj atë që duhet të bëj. Për shembull, nëse nuk kursej, çfarë do ndodhte? Do isha muaj për muaj vetëm fito, shpenzo
dhe nuk do kem asgjë anash. Nëse deri nesër gjithë biznesi im rrënohet, sepse asgjë nuk është e sigurt. Gjërat e papritura mund të ndodhin nga momenti në moment. Çfarë do bëj me zero, të ardhura, me zero para gjendje? Sepse janë shpenzimet bazike që duhen mbuluar në radhë të parë për përjetuar ushqimi, banesa etj. Kjo do ishte gjëja më minimale që mund të ndodhte. Pastaj imagjinoni pjesa e stresit, pra gjendja emocionale që mund të ndodh në momentin që ju humbet të gjitha, dhe të dhe më shumë fakti që nuk e asgjë më njanë se sa fakti që i ke humbur të gjitha ato çfarë kishe. Kjo është vetëm një pasojë, sepse po të mendojmë edhe më shumë, mund pasojnë akoma më shumë gjëra të tjera, dhe krahas kësaj më pëlqen që të mendoj edhe të mirat që do pasonin nëse unë bëj çfarë duhet të bëj. Që rastin konkret, nëse kursej rregullisht, në fund të vitit mund të kem para mjaftueshëm mbase për bler makinën, mund të kem para mjaftueshëm pas 2-3 vitesh, 10 vitesh për të bler një shtëpi, mund të kem para mjaftueshëm për të zgjeruar akoma më shumë biznesin tim, mund të kem para për të financuar një projekt bamirësie që kam dashur gjithmonë të bëj. Pra, çdo lloj gjëje që ju keni menduar, ju mund të jeni një hap më afër përmbushjes së saj nëse ju kurseni. Më thoni në sektorin e komenteve se çfarë mendoni ju për këtë temë dhe cilat janë këshillat që ju gjithashtu doni të ndani me ne që ju kanë ndihmuar që të jeni dikush që kursen para vazhdimisht. Shpresoj shumë që kjo video t'ju ketë pëlqyer. Nëse po, jepini një like dhe suportoni këtë kanal duke bërë subscribe, si dhe shtypni butonin e zilës që t'ju vinë njoftime sa herë që postojmë video të reja. Ju falenderoj shumë që më ndoqët deri tani dhe do shihemi sërish në videot e ardhshme. Dhe deri atëherë, miru takofshim.